6 bashki të vendit, mbetur pa kryetar për shkak të dekriminalizimit apo për arsye shëndetësore, do të votojnë në 6 mars për të zgjedhurit e rinj. Një betejë elektorale e mbajtur pezull për më shumë se 2 vite, për shkak të përplasjeve mes majorancës dhe presidentit Ilir Meta, që refuzonte të dekretonte procesin. Vendimi erdhi në një moment kur Partia Demokratike është ndarë nga përplasja Basha Berisha, ndërsa Ilir Meta lë presidencën pas pak muajsh. Disa futen në garë si kryetar të komanduar. Kush janë 18 kandidatët që luftojnë vetëm për 300 ditë pushtet? A janë këto zgjedhje të vogla një betejë që do të përcaktoj peshën e vërtet elektorale të Lulzim Bashës, Sali Berishës dhe Ilir Metës në politikën shqiptare? Qytetarët e 6 bashkive në vend, për më shumë se 2 vite janë drejtuar nga kryetar, që nuk kanë pasur votën dhe bekimin e tyre. Kur të gjithë aktorët ishin relaksuar se nuk do të kishte zgjedhje lokale, presidenti Ilir Meta mori një vendim surprizë. Dekretoi 6 marsin si ditën kur do të mbahen zgjedhjet e pjesëshme vendore. Vendimin për to presidenti Meta njoftoi më 20 janar, pikërisht një ditë pasi gjykata kushtetuese shtyu mbledhjen për të marrë në shqyrtim kërkesën e parlamentit për ta shkarkuar nga detyra e kreut të shtetit. Dekreti Metës është i vonuar, pasi kodi zgjedhor sankcionon se zgjedhjet mbahen jo më shumë se 45 ditë nga data e njoftimit të ndërprerjes së mandatit. Presidenti Meta e argumentoi vonesën për dekretimin e zgjedhjeve me pritjen e vendimit të gjykatës kushtetuese për kushtetueshmërinë e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit 2019, të cilat opozita i bojkotoi, ndërsa vetë presidenti nuk i njihte, pasi i anulloi me dekret. Qytetarët e Durrësit, Shkodrës, Dibrës, Vorrës, Rogozhinës dhe Lushnjës do të shkojnë drejt kutive të votimit për të zgjedhur një kryetar zëvendësues që do të qëndrojë në detyrë vetëm një vit. Këtë herë nuk bëhet fjalë për bojkot, por të gjithë kërkojnë fitoren. Nuk ka rëndësi janë një bashki, 6 bashki apo më shumë bashki, rëndësi ka si dhe të jetë procesi dhe cili do të jetë standardi i këtyre zgjedhjeve. Në këto zgjedhje unë mendoj që qetësia edhe koha e vënë në dispozicion për qytetarët e votuesit e prek standardin e zgjedhjeve. Megjithse janë vetëm një palë zgjedhje të vogla lokale dhe të zgjedhurit nuk do të qëndrojnë më shumë se 300 ditë në karrigen e kryetarit të bashkisë. Kjo garë elektorale do të jetë jo pak përcaktuese për fatin politik të disa liderëve kryesor të skenës 30 vjeçare. Më thelbësore është betejë brenda vetë të djathtës. Lulzim Basha synon të vërtetoj se ka pasti shumicën e demokratëve, kurse Sali Berisha kërkon të tregojë mbështetjen popullore pasi u shpall në ngrata nga Shtetet e Bashkuara. Kjo është vetëm një garë për të konfirmuar Partinë Socialiste, për të vërtetuar që Berisha dhe Meta janë ose jo faktor politik dhe për t'i dhënë Bashës një mundësi për të qenë aktor politik në një palë zgjedhje sado të vogla që të jenë ato. Por nuk është se janë zgjedhje për të cilave qytetarët e Durrësit apo të Shkodrës apo të Vorrës apo të Lushnjës e të Rogozhinës do të përfitojnë apo të Dibrës në një gjë të madhe, përkundrazi janë vetëm zgjedhje që bëhen për të konfirmuar luftrat politike, pozicionet politike dhe ndikimet politike të 3 aktorëve të mëdhenj në Shqipëri. Bashkia Shkodër është prej vitit 2019 pa kryetar. Fituesi i zgjedhjeve, Valdrim Pjetri, Partisë Socialiste, e humbi mandatin ende pa e marrë për shkak të ligjit të dekriminalizimit. Pjetri kishte fshehur një dënim penal në të shkuarën. Ai nuk arriti dot të ulet në karrigen e kryetarit për asnjë ditë. Kjo i dha mundësinë demokrates Voltana Ademi të qëndrojë edhe për të paktën 3 vite të tjera në karrigen e kryetarit, këtë herë pa votën e qytetarëve. Betejë për Bashkinë e Shkodrës konsiderohet si e vetmja ku do të kemi një përballje të vërtetë. Socialistët shpresojnë të fitojnë për herë të parë një bashki ku nuk ja kanë dalë kurrë. Ndarja në 2 kampe e demokratëve është një mundësi e artë për të majtën. Shpresojmë të fitojnë kjo kandidatja, plus ta shohim ndryshimin. Dhe mirë është që qyteti i Shkodrës ta bëjnë provë, mas 30 viteve ta bëjnë provë. Nëse këta nuk e shohin se nuk bëjnë, 1 vjet është ajo, 1 vjet munden me bë provë. Nëse nuk u pëlqen, munden me ndryshu. Është zgjedhje parimore. Nuk është luftë për 1 vit e gjysmë që do të menaxhohet Bashkia e Shkodrës. Nëse sot humbi vetëm aktor politik që është kundërtan Kliks, që përmuar Sali Berisha, ku pluralizmi.
Majlinda Angoni i Partisë Socialiste do të tentojë të kthejë historinë në një bashki që për 3 dekada ka zgjedhur të drejtohet vetëm nga të djathtët. Vjeçarja, e cila zotron disa biznese, vjen nga shoqëria civile. Pak ditë pas zyrtarizimit të kandidaturës, Angoni dha dorëheqjen si prefekte e Shkodrës. Partia Socialiste e ka marrë seriozisht betejën për Shkodrën, duke angazhuar në krah të kandidates Angoni, ministra dhe eksponent të rëndësishëm të majorancës. Damian Gjiknuri, Etilda Gjona dhe Olta Xhaçka janë caktuar që të ndjekin dhe mbështesin fushatën e zonjës Angoni në Shkodër. Pra, një fushat qartazie pa barabartë që shikon të angazhuar fort ministren e jashtme, në një garë ku demokratët i gjen të ndarë më dysh mes Lulzim Bashës dhe foltores së Sali Berishës. Ndihem vërtet e nderuar dhe e privilegjuar që jam caktuar nga Partia Socialiste për të punuar në Shkodër dhe për të mbështetur këtë fushat, për të mbështetur bashkë me të gjithë ju Majlindën. Kandidati e së-majtës në Shkodër ishte e vetmja nga 3 pretendentët për kryetar bashkie që pranoi të rendiste për Top Story se çfarë ju premton ajo me këtë mandat të cunguar. Do t'jetë prioriteti im turizmi si prioritet kryesor i qytetit të Shkodrës. Pika 2 do t'jetë pastrimi i qytetit. Pika 3 do t'jetë marrja masave për një trafik të rënduar që është në qytetin e Shkodrës. E vetëdijshme për kohën e shkurtër, ajo thotë se i mjafton për të treguar se çfarë do të bëj. Këto 300 ditë do të më mjaftojnë për me iniciu shumë gjana që qytetarit të njej frymarrjen e erës së re që do të vijë në Shkodër. Fjalimet e eksponentëve të qeverisë dhe Partisë Socialiste nxjerrin në pap pabarazinë e fushatës. Majoranca premton investime të rëndësishme në Shkodër, por kushti duket të jetë vota për Angonin. Shkodra ka pasur mbështetje, po çfarë mbështetje ka pasur Shkodra as nuk krahasohet me mbështetjen në investime dhe në përfitime që do të ketë Shkodra, pasi në zyrën e bashkisë tulet një grua dhe një zonjë punëtore. Mos e lejoni që Shkodra të bëhet eksperiment i njerëzve të dështuar politikës. Do ta mbështesim Shkodrën me Majlindën fitore. Majlinda Angoni vjen nga biznesi privat. Referuar deklaratës që ka dorëzuar në Inspektoriatin e Lartë të Deklarimit të Pasurive, ajo zotron disa prona me vlerë të konsiderueshme si troje, apartamente, magazina e të tjerë. Në vitin 2020, Majlinda Angoni ka deklaruar rreth 21.000 metra katror pyll, 6.000 metra katror truall ndërtimi me vlerë mijëra euro, pasuri e cila ndahet 50% me 50% me bashkëshortin e saj. Po ashtu ajo është pronare disa magazinave e 2 apartamenteve me 50%. Edhe bashkëshorti i saj zotron një listë gjatë pronash të patundshme. Majlinda Angoni ishte pronare e kompanisë Venice Art, të cilën ja shiti bashkëshortit kur mori detyrën si prefekte. Ajo ka deklaruar blerjen e një mjeti luksoz tip Golf për 27.000 euro. Por duket se gara e vërtet në Shkodër, po zhvillohet mes të djathtës, zyrtarisht e përçarë. Pavarësisht përçarjes brenda kampit të djathtë, duket se kandidati Berishës është favorit në Shkodër, ndërsa në 5 bashkitë e tjera, e majta duke dominuese. Përveç Shkodrës, kemi një epërsi të dukshme të krahut të Berishës, në raport 3-1 me kandidatin e Partisë Demokratike Zyrtare. Dhe në 5 bashkitë e tjera, kemi një kandidat nga ana e socialistëve që pak a shumë merr gjysmën e votave, plus minus diçka, dhe gjysma tjetër ndahet midis 2 fraksioneve. Në prezantimin e kandidatëve të tyre, qoftë Berisha, i cili në këtë zgjedhje është futur me logon e Shtëpisë së Lirisë, qoftë kreu i PD-s zyrtare Lulzim Basha, e kanë drejtuar retorikën ndaj njëri tjetrit dhe jo ndaj socialistëve. Në këto 30 vite, kur Lulzim Brava e dorëzoi në 2019 në Shkodrën, e mbajti Voltana Ademi dhe qëndroi e pamposhtur. Kjo situatë i ka bërë optimist të majtët, të cilët shpresojnë që jo vetëm demokratët të konfuzohen nga logoja, por edhe çdo votë ndar mes të djathtës i çon ata më afër fitores. Se sa e rëndësishme është fitoria e Shkodrës për Shtëpinë e Lirisë, dhe e tregon edhe prezenca e Berishës në terren për krah Bars Pais.
që pas prezantimit të kandidatit të tij më 12 shkurt, Berisha është faqur disa herë në Shkodër në takime të ndryshme me intelektualët, ish të përndjekurit dhe banorët e njësive të ndryshme. Doktori Bar Spaiu, një emër mjaft i njohur për demokratët, është i biri mjeku të njohur Ali Spaia, dikurisht nën kryetari i Partisë Demokratike dhe njeri i afërt i Berishës. Në një vit ne nuk mund të bëjmë mrekulli, por në një vit ne mund ta ndërrojmë bashkinë Shkodër në shtëpinë e të gjithëve. Çdo vendim i rëndësishëm që do të merret do të bëhet transparent. Politika e dyreve të hapura nuk do të jetë figurative. Ish deputet për disa legjislatura, mjeku 46 vjeçari i Shtëpisë së Lirisë në formularin e vet deklarimit, ka shënuar se është hetuar nga Prokuroria Shkodër në korrik të vitit 2020, por çështja është pushuar në nëntor të po atij viti. Spaia sqaron se ndaj tij janë marrë 2 masa shtrënguese nga ana e organeve të drejtësisë për veprën penale, mosbindje e urdhrit të policisë. Më konkretisht, detyrimin për të paraqitur pranë organeve të drejtësisë dhe arrest shtëpie, por të dyja masat janë revokuar. Në deklaratën e pasurisë, dorëzuar pranë ILDKP-s, Spaia deklaron se në vitin 2007 zotronte 16% dhe një apartamenti prej 110 metra katror në Tiranë, ndërsa në 2008 Nusja Xhaxhait i ka dhuruar 1/4 e një shtëpie me sipërfaqe 600 metra katror në Shkodër. Ndryshimet e rëndësishme të pasurisë vjen në re në vitin 2017, ku ai deklaron se është bërë pronar i një apartamenti me sipërfaqe 145 metra katror dhe obor të përbashkët në Tiranë. Sipas vetë deklarimit, këtë banesë sërish e ka dhurat, këtë herë nga nëna dhe motrat, të cilat e kanë blerë për 20.000 lekë nga privatizimet. Po ashtu më 2017-ën, rezulton pronar me 50% i një shtëpie me sipërfaqe 200 metra katror në Shkodër dhe 600 metra tokë. Ekonomisti Xhemal Bushati garon në logën e PD zyrtare në Shkodër. Ai ka qenë shpesh objekt batutash nga ana e Sali Berishës, duke i kërkuar të lërë fushatën. Do t'i bie shkurt, i nderuar zoti Xhemal. Mos u bëj shoku Xhemal. Kaq. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, u shfaq për herë të parë gjatë kësaj fushate elektorale për krah kandidatit Xhemal Bushati, që ka si moto me dashni për Shkodrën. Xhemal Bushati është i rezervuar kur vjen punat e premtimet. Ai po përdor një tjetër kartë, duke prezantuar veten si pasardhës të bushatlinjve. Ai nuk ka kursyer thumbimet për demokratët e Shtëpisë së Lirisë. Takimin me Bashën e quajti sheshi shumicës. Bashkë do t'i zgjidhim problemet e Shkodrës me një program emergjent, përmirësimi i infrastrukturës, i territorit, i qarkullimit, i sinjalistikës, do t'jetë njërë detyrat tona që t'i zgjidhim në këtë program emergjent. Askush nuk i rren dot shkodranët. Nuk i ka rrejt Enver Hoxha për 50 vjetë. E nuk mundet me i rrejt askusht masi marifet. Është kështu apo jo? Xhemal Bushati, donë se prezantohet si biznesmen i rëndësishëm, rezulton me një pagë vetëm 50.000 lekë si sipërmarrës. Ai ka mbajtur për një periudhë të gjatë postin e kryetarit të Këshillit të Qarkut. Bushati nuk ishte i disponueshëm për të dhënë një intervistë për Top Story, ashtu si kandidatët e tjerë që u penguan nga zyrat qendrore të Selis Blu në Tiranë. Bashkia e vogël e Rogozhinës po shkon drejt zgjedhjeve të pjesshme, pasi kryetari i mëparshëm, Haxhi Memolla, u nda nga jeta pas një ataku kardiak. Edison Memolla u komandua në drejtim të bashkisë pas ndarjes nga jeta të Xhaxhait të tij. Ai u konfirmua si kandidat në zgjedhjet e 6 marsit. Bashkia që numëron pak më shumë se 22.000 banor, shohin shumë pak ndryshime për mirë ndër vite. Këtu ka socialistja, është demokratja, ka dalë edhe Berisha, nuk e dimi me. Unë jem me ndryshimin, nuk jem me se ky e ka qu popullin fund, ky e ka vra popullin me plumb po muku. Gjithë për vetë dahen, nuk pa pyesin për ne. Keni besim? Nuk kemi besim as të njëmë. Asnjëri. Të gjithë e kanë vënë vetëm. Kam shku sa herë kam vetu, asnjë gjë, kërkoj punë, s'mjapin punë. Këtaj bashkisë o djali i ri.
i ka gjithë të ardhmat e mira. Nëse dënimoj kryeministrin jonë, t'i voj dorë për rrugëzimin, për kanalizime, për çdo gjë ai të punojë, se nuk di mori të ardhmat. Bjeri fonde, duam fonde rrugëzim, da ujë pishëm s'ka. Spitali jonë është baje. Mund të mizeria, ka spital më shumë të mirë, s'ka specialista. Ka nga ta banor që duket se i konsiderojnë pa kurfar rëndësi këto zgjedhje dhe paralajmërojnë se nuk do të marrin pjesë nëse nuk shohin premtime dhe alternativë konkrete. Kam 4 çuna. 3 e martu, u bën 6. 2 me gjithë gru, u bën 8. Goca 9. Nuk si çuni tjetër, u bën 10 votë që jap këtyre, edhe kur vjen punë nuk kam një punë. Shkoj pastaj i baj aty. I baj për ujë dritën e ujit. Për të kërkusi, sa herë dene, i me di themi këshu, më bjep kalashin me. Votë step mo. Në moton s'ka kohë për pushim, për kraj Edison Memollës, është faqur që prej fundit të janarit, deputeti Etien Xhafaj. Dukshëm, Memolla duket e i avantazhuar në fushatën ku hyn si kryetar në detyrë dhe përdor punët publike për fushat. Nga një vëzhgimi Top Story në faqen e tij zyrtare në Facebook, Edison Memolla shfaqet duke mbjell pemë tek ujësjellsi apo në vepra të ndryshme publike, duke prezantuar ato që ai konsideron arritje. Në fakt, janë thjesht pjesë të detyrës funksionale të Memollës. Të gjitha janë të shoqëruara me hashtag me Edin voton numrin 2. Ne kemi parë që burimet shtetërore kanë filluar të shfrytëzohen edhe në këtë fushatë. Kemi evidentuar 2-3 raste sapo ka nisur fushata ku zyrtar të lartë shtetëror janë përfshirë dhe janë në mbështetje të kandidatëve, ku është përfshirë kryetari i bashkisë në bashkitë e Vorrës dhe Rogozhinës dhe në bashkitë të tjera ku ministrat kanë lënë detyrat e tyre. Rasti më flagrant është ai i një ceremonie që siç thot vetë Memolla i paraprin inaugurimit të Pallatit të Kulturës. Sipas kontratës, ky objekt duhet kishte përfunduar në muajin janar, por inaugurimi u shtypër në fushat. Referuar kodit zgjedhor, të gjitha aktivitetet e planifikuara të bashkisë duhet ishin raportuar në KQZ. Nga një vëzhgimi Top Story, Bashkia Rogozhin nuk ka deklaruar asnjë aktivitet. Po ashtu, në mënyrë krejt flagrante, Edison Memolla e prezanton veten para votuesve me një video ku përmbledhen investimet kryesore të Bashkisë Rogozhin, post të cilin ai e gëzon jo si zgjedhur, por si i komanduar. Ne mendojmë që këta nënkryetar duhet të kishin dhënë dorëheqje në këtë moment, që të hynin një garë të pastër elektorale, që të mos ishin ndikuar dhe mos përdorin të gjitha ato mjete që u jep pushteti aktual që është dhënë nëpërmjet emërimit dhe jo nëpërmjet votës së qytetarëve. Deri tani nuk kemi parë që këta nënkryetar që kanë dhe kryetar bashkie, pasi po i shohim çdo ditë në terren, po i shohim në qendra sociale, po i shohim në aktivitete kulturore sociale, gjë që nuk ka ndodhur më përpara. Edison Memolla ka deklaruar pasurinë kur u komandua si kryetar. Kandidati 40 vjeçar rezulton se nuk ka shtëpi. Ai është pronari i rreth 1800 metra shkatror tokë bujësore dhe një makinë me vlerë 9500 euro. Partia Demokratike garon në Rogozhin me Ferdinand Saraçin. Me këtë kandidat, duket se Selia Blu ka shkelur kauzën e dekriminalizimit. 44 vjeçari ka shënuar në formularin e dekriminalizimit se ka qenë dënuar me 3 muaj burg për armbajtje pa leje në Itali në vitin 99. Pasi ka provuar emigrimin, në vitit 2000, ai merret me tregtimin e makinerive bujësore dhe pjesëve të këmbimit. Mjeku veteriner Ekuran Xhani, që kandidon në logon e shtëpisë së lirisë, u bë viral nga një video ku shfaqet i dheur, duke përdorur një gjuhë jo të përshtatshme ndaj liderëve shqiptar. Në video dëgohet teksa nuk kërcen me ofendime as Sali Berishën, në emër të cilit kërkon të bëhet kryetar. Xhani shfaqet modest dhe në takimet e zhvilluara i kursen premtimet. Të paraqes Ferdinandin këtu, ta pyesni. Asnjë prej kandidatëve për kryetar bashkinë e Rogozhin nuk ju përgjigj pozitivisht Top Story për të shprehur alternativat e tyre për bashkinë që po luftojnë ta fitojnë. Është e qartë se fushata e kasetave të gatshme është karakteristik edhe në një proces elektoral kaq të vogël.
18 kandidatët që kërkojnë votën për të zgjedhur si kryetar bashkie janë lënë hije nga armata e eksponentëve të rëndësishëm që kanë ngarkuar partinë të ndjek nga pas. Asnjëri prej tyre nuk ka platformë konkrete dhe premtimet e tyre ngjajnë më tepër me premtimet politike se me premtimet që kanë të bëjnë me mënyrën se si do të administrohet lokaliteti që ata u kërkojnë votën. Teksti politik i garave lokale është kurrëzuar ndjeshëm nga zhvillimet në kampin e djathtë dhe përplasje e re mes Lulzim Bashës dhe Ilir Metës. Për fat të keq, këto 6 bashki të cilat kanë hyrë në garën elektorale janë bashki të keq qeverisura për shkak se nuk kanë pasur kryetar të zgjedhur. Në këtë situatë kishte shumë për të folur nga kandidatët të cilët garojnë në këtë zgjedhje. Ne shohim që çdo ditë ka prezantim të kandidatëve, po jo vetëm. Në krah të kandidatit ose është Basha, ose është Berisha, ose janë ministrat e Ramës. Pra nuk kemi kandidatë që dalin vetë, takojnë qytetarët, përballen si thua ofertën e tyre me votuesit e tyre për të marrë besimin e tyre. Për ekspertët, këto zgjedhje nuk kanë fare rëndësi si zgjedhje lokale për partitë e mëdha, ndaj janë kandiduar emra thuajse anonim që do të bëhen kurban. Të gjashta bashkit vinë me kandidatura që për publikun mediatik, për ligjërimin publik, për atë që ne njohim, janë emra relativisht të panjohur. Po sepse janë zgjedhje lokale, janë zgjedhje zëvendësuese, mund të mos jenë më të përsëritur për zgjedhjet e ardhshme 4 vjeçare, kështu me radhë mund të jetë edhe karta rezervë nga të gjitha partitë politike. Këtë 6 mars, votohet për të zgjedhur një kandidat që do të qëndrojë në karrigën e kryetarit të bashkisë vetëm 1 vit. Pra do të konsumojnë vetëm 1/4 e një mandati të plotë. Është pak paradoksale dhe qesharake, po të shikosh që se sa në thonjza anonim mund të jenë këta kandidat dhe se si janë duke bërë fushata në thua se po kandidojnë për kreun e presidencës amerikane dhe jo për një mandat 1 vjeçar zëvendësues në bashki të vogla në Shqipëri. Të vogla, Durrësit e Shkodra nuk janë të vogla, por koha që kanë ngjenë në dispozicion e bëjnë të këtillë. Të tjerë mendojnë se në fakt këto zgjedhje duhen parë si 5 vjeçare, pasi fituesit do të jenë kryetarët edhe për zgjedhjet e ardhshme. Kushdo që fiton do jetë, besoj, me 99% do jetë kandidat edhe për 4 vjet të tjera. Përdorimi i administratës politike dhe lokale në fushat, me sa duket është një problem që nuk i shpëtohet dot në Shqipëri. Mjafton të shohim kandidatët e Partisë Socialiste, të cilët në mitingjet apo daljet e tyre janë të mbështetur nga ministrat kryesor të qeverisë. Madje ministra të cilët shkojnë në mbështetje të tyre bashkë me stafin e ministrive përkatëse. Kjo është vënie në dispozicion të aparatit shtetëror të një kandidati të caktuar në një zonë të caktuar. Kryetari i grupit të Partisë Socialiste, Taulan Balla, është vendosur në lushnje për fushat. Edhe kabineti qeveritar është vënë në dispozicion të Eriselda Sefës, kandidate për kryetare bashkie në siglën e Partisë Socialiste. Eriselda Sefa, 41 vjeçe, njihet si njeri e afërt e ish kryebashkiakut Fatos Tushe. Ajo ishte nënkryetare e bashkisë dhe u komandua kryetare kur u arrestua për korrupsion Fatos Tushe. Njëjtë me kolegët e komanduar në bashkitë e tjera, as Eriselda Sefa nuk dha dorëheqjen për të nisur një garë të barabartë, por shfrytëzoi të gjitha asetet dhe burimet njerëzore në favor të fushatës së saj. Nuk i është shpëtuar politizimit të zgjedhjeve lokale. Kandidatët sigurisht që garojnë me premtime, por jo me programe dhe platforma konkrete. Si çdo zyrtar publik i cili shkel kodin zgjedhor dhe vendos pozicionin e tij në funksion të fushatës elektorale, dënohet me 6 muaj deri në 3 vjet burg. Megjithatë, ky detyrim ligjor nuk e ka penguar kabinetin qeveritar të vihet në dispozicion të fushatës. Thuajse në çdo takim, Sefa shoqërohet nga Taulan Balla dhe deputetat Antoneta Dhima e Tatiana Piro. Për krah kandidates së lushnjës është faqur në takime të ndryshme edhe Ministrja e Infrastrukturës Belinda Balluku. Krah Eriselda Sefës është faqur edhe kreu i emergjencave civile Haki Çako, duke inspektuar një investim të Bashkisë Lushnje mbi lumin Shkumbin. Madje edhe Ministre e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu, ka gjetur një arsye të çuditshme për të inspektuar investimet në Spitalin e Lushnjës, duke u shfaqur krah Eriselda Sefës vetëm 3 ditë para nisjes së fushatës zyrtare. Kodi zgjedhor ka parashikuar që çfarë duhet të raportojnë edhe çfarë është veprimtaria ndaluar, qoftë për qeverinë qendrore dhe qoftë për zgjedhjet lokale në cilat ne jemi. Dhe nga 31 janari dhe deri në 2 mars, asnjë nga institucionet përkatëse aq më tepër bashkia përkatëse nuk duhet të promovoj dhe të inauguroj aktivitetet të cilat kanë qenë të planifikuara. Tani, do të shohim pasurinë e Eriselda Sefës. Ligji i famshëm 7501 për tokën
duket se pas ka qenë shumë favorizues për familjen e saj, duke bërë pronare të mbi 23.000 metra katror tokë. Referuar deklaratës së pasurisë, nga kjo sipërfaqe, Eristelda zotron 25%. Po ashtu, Sefa është pronare me 25% e një ndërtese dykaçe. Ajo deklaron se nga shitja e fermës së gjedhve në pronësi të Tahatit ka financuar me 50% blerjen e një apartamenti në Lushnje me bashkëshortin. Kryebashkiakja në detyrë deklaron se posedon një vetur që ka dhuruar vëllezrit me rastin e 30 vjetorit. Primaret ishin një proces i rrallë dhe mbreslënës. Transparent dhe gjithë Kandidatura e avokatit Elton Bano në Lushnje japi të lashe shtëpisë së Liris. Djali ish deputetit demokrat Ilir Bano rezulton me 2 datëlindje në formularin e vetë deklarimit. A i ka ndryshuar datëlindjen nga data 24 i pari 81 në 24 i 7 i 78. Po ashtu, ka ndryshuar edhe vendlindjen nga Prishtinë Kosovë në Lushnje. Dikush po themi deklaron një datë, po themi të ndryshme që mund të jetë një lapsus, po kur deklaron vite ndryshme për datëlindjen dhe më pas deklaron shtete të ndryshme për vendlindjen, ky është rast pak që mendoj që meriton vëmendje, po themi kur është një rast. Rasti i tij ka sjell debate në KQZ, ku përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike e ka konsideruar rast të dyshimt. Natyrisht, jo çdo gjë realizohet. Partia Demokratike Zyrtare, këmbgulse Elton Bano, ka të shkuar te errët dhe është arrestuar për vjedhje, duke kërkuar hetim për të. Sipas Elis Blu, ai është subjekt i ligjit të dekriminalizimit, një argument që vetë kjo parti nuk e merr shumë në konsiderat kur bëhet fjalë për kandidatët e saj. Akuzat janë hedhur poshtë nga Elton Bano, i cili i konsideron sulme personale. Lushnja dhe bashkëqytetarët e mi më njohin dhe e dinë se mua nuk më përndjek asnjë e shkuar e errët. Edhe PD-ja zyrtare ka zgjedhur të kandidojë me një avokat në këto zgjedhje të pjesshme. Indrit Sefa e konsideron aktualisht një bashki burg atë të Lushnjes. Ai premton se do të hap dyert për qytetarët dhe do të ketë fokus bujqësinë. Me hallet e përditshme të njerëzve nuk ka asnjë lidhje me shpresat e tyre. Lulzim Basha u gjen në një situatë paksa të sikletshme, teksa prezantonte kandidatin e Lushnjës, Indrit Sefa. Ndërsa kreu i PD-s po fliste para simpatizantëve, nga xhamia filloi të dëgjoj kënga e ezanit. Nga ata që janë duhet jenë. Fillimisht Basha nuk reagoi dhe vazhdonte të fliste i pashqetësuar, por pas disa çastesh e ndërpreu fjalën deri në përfundim të ezanit. Këtë situatë, Basha e ka parë si një augur të mirë për fitoren e demokratëve. Në momentet të tilla, edhe Zoti jo vetëm nuk na ka braktisur, as na ka harruar. Por kërkojmë vazhdim. E tani, siç e thot një nga surat e preferuara mia të Kuranit, tek arsiera shtrihet anë mban, prap Zoti yt nuk ka braktisur. E do jetë bujar me durimin tuaj o lushnjar. Me durimin e shqiptarëve, sa kohë që dhe ne ndjekim rrugën e Zotit. Për ekspertët, kandidatët janë shumë larg punëve që duhet të bëjnë në krye të bashkive ku po kërkojnë votat. Motivi këtyre zgjedhjeve, që të jemi të sinqert, nuk ishte të menduarit se realisht kush do të jetë një kryetar i mirë bashkie, edhe pse duhet të përfaqësoj komunitetin. Pjesa e mungesës së platformave edhe e premtimeve konkrete që realisht me që janë zgjedhje lokale, me që njerëzit do të votojnë për një kandidat për kryetar bashkie, ata do duhet kenë kohën e tyre në dispozicion për ta dëgjuar se nga vjen ky njeriu, si artikulon kandidati dhe cilat do të jenë premtimet që realisht ai do të ballafaqohet dhe do të dialogojë me votuesit. Sefa është një kandidatur me profil të ulët politik. Në Lushnje, ai thuajse nuk njihet për angazhimet politike, pavarësisht se mban postin e sekretarit të çështjeve ligjore në PD. Ne jemi interesuar për të mësuar diçka më shumë rreth profilit dhe programit të tij, por ashtu si me kandidatët e tjerë, Selia Blu në qendër nuk na ka lejuar. Dibra është një tjetër bashki, ku mendohet se mund të ketë garë të vërtet. Qyteza e vogël e Maqellarës është bërë gati të pres Berishën, i cili do të prezantojë premtim kryemadhin në siglën Shtëpia e Lirisë.
Ne ndiqemi libër nga njerëz që vinë nga Tirana, jo vetëm në bashkim, por edhe në drejtoritë kryesore të qarkut, në drejtoritë rajonale. Ne kemi drejtor policie që vjen nga Tirana, drejtor spitali që vjen nga Tirana, drejtor ligjash që vjen nga Tirana, prefekt që vjen nga Tirana, drejtor dogane që i keni këtu që vjen nga Tirana. Po ti pranë, ku janë? Me profesion mësues, kandidati Berishës nuk nguron ta prezantoj veten si kushëri Monika Kryemadhit. Unë jam Premtim Kryemadhi, nga fisi i Monika Kryemadhit. Situata duket ironike brenda të djathës të ndarë në dy kampe. Ajo që mund të penalizoj palët është ngatresa e mundshme me logot. Por, duket se stafet e fushatës kanë punuar fort tek populli i thjesht për të shmangur gabime të tilla. Jo ke për 10 vjetë ka ikë ma, Lul Brava, ka shku. Nuk ka Lul Brava ma. Duket se Berishës nuk i deli nati me Bashën, ndaj ka përqendruar akuzat ndaj tij, duke konsideruar të lodhur. Se Lulzim Brava, në vend që të merrej, me mbrojtje e votë shuj, si që mbrojtën këtu djetë e mashellarës. Në qofë se të mbroj vota, si të mbrojtën demokratë e mashellarës, sot ishim pushtete. Por ari, e kishte menin qeverisë për rapë. I përfolur për shkak të bashkëshortes së tij, Belina Zeneli, prokurore në Dibër, gjetoi dosjen numër 184 të shitblerjes së votave. Kryemadhi është vënë në shinjestër të akuzave nga Partia Demokratike. Nisur nga lidhjet fisnore me Monika Kryemadhin, ai është etiketuar si kandidati i shtëpisë së Ilirit. Non-grata vazhdon sulmet kundër demokratëve. Kandidati i shtëpisë së Ilirit në Dibër është njeriu i zgjedhur nga Ulsi Manja dhe po punon për të. Gruaja e kandidatit të shtëpisë së Ilirit nuk i hetoi ministrat dhe zyrtarët e Edi Ramës, që u kapën duke bler votat në Dibër. Non-grata dhe Meta po i poshtrojnë dibranët me burrin e prokurores Belina Zeneli. Kryemadhi ka mbajtur disa pozicione drejtuese, si kreu i doganës së Bllatës apo drejtori i arsimit në Dibër. Në deklaratën e pasurisë, ai rezultoni varfër. Kandidati i shtëpisë së Lirisë deklarohet i pastre. Pasuria e tij janë të ardhurat nga paga e tij dhe bashkëshortes dhe një makinë me vlerë 3.000 euro. Edhe Dibra është blinduar nga ministrat e kabinetit Rama. Ministri i Drejtësisë Ulsim Manja duket se ka braktisur fare zyrën në Tiranë, duke u shfaqur thuajse në çdo takim me kandidatin socialist Rahim Spaiu. 2 ministra janë në krah të kandidatit i cili kandidon në Dibër. Ata paguhen për të qenë në krye të detyrës në zyrat e shtetit dhe jo për të qenë në krye të fushatës. Mjaft aktive është parë në fushat edhe ministre e infrastrukturës Belinda Balluku, si dhe disa eksponentë të tjerë të rëndësishëm të PS-s, të cilët janë shfaqur për krah kandidatit Spaiu. Duket ironike, por pretendenti për të qenë qytetari i parë i Dibrës jeton dhe punon prej vitesh në Tiranë. Këtë ja kanë vënë në dukje edhe kundërshtarët. Kandidimi i Spaiut duket paradoksal. Nëse fiton, ai do të marrë një pagë 3 herë më pak se ajo që merr aktualisht. Ai ka vendosur të lërë pagën e tij prej 2.500 euro si drejtor degë i një banke në Tiranë për të shërbyer popullit dibran me një pagë 700 euro si kryetar bashkie. Partia Demokratike Zyrtare përfaqësohet me kandidatin Luan Aka për Bashkinë e Dibrës. Në fakt, ai është një ofertë e vjetër e demokratëve, pasi në zgjedhjet e fundit ai ishte pjesë e listës së kandidatëve të Selis Blu për qarkun Dibër, ku nuk fitoi. Në prezantimin e Akës, Basha është përqendruar më tepër tek betejë e politikës së madhe. Ashtu si në çdo takim, thelbi i deklaratave politike i adresohet betejës me Sali Berishën, pavarësisht se emrin thuajse nuk ja përmend kurrë. Dibranët e zgjuar nuk janë në shitje, as nuk gënjehen, as nuk mashtrohen. Luan Aka është kandidati i Partisë Demokratike, ka një parti demokratike. Ne kemi pyetur nga afër qytetarët Dibran për pritshmëritë mbi këto zgjedhje dhe kandidatët që mbështesin. Nga vallja boft zoti që i erdhi këto, se ne as asistencë këto ta jekin, kretë gjetë na i kanë jek, bujnë e sap të vdesish. Rahim Spaiu është i Partisë Socialiste, që është më jafti dhe më i miri se këto, të tjerë. I Bashës ka kandidu një herë dhe ka humbë.
ndërsa ai tjetri Sali Berisht për të fletë gjë më mirë. Fushata e Dibrës ka marrë vëmendje të shtuar për shkak edhe të akuzave të shumta mbi dosjen 184 që kishte në fokus hetimet për shitblerjen e votave në zgjedhjet e pjesshme në këtë bashki në vitin 2016. Gjashtë marsi do të prodhoj kryebashkiak zëvendësues, që do të qëndrojë në detyrë rreth 300 ditë. Kjo kohë ka qenë kufizuar, duket të jetë një justifikim për mungesën e programeve konkrete nga kandidatët. Nëse në fushatat e tjera të zakonshme kemi parë shpalosjen e programeve të caktuara fasad, këtë herë nuk kemi parë as platforma të tilla që janë thjesht në letër. Kandidatët janë lënë hije. Vëmendjen kryesore kanë marrë liderat politik apo eksponentët e rëndësishëm të partive, duke i dhënë kësaj fushate tiparet e një betejë të pastër politike. Informacioni rreth tyre është shumë i cunguar, sikundër është informacioni në fakt për shumë njerëz që futen në politikë me hije dyshymi. Kandidatët për zgjedhjet lokale vijnë në dispozicion të liderëve politik, i shërbejnë atyre dhe luftës midis tyre. Në këtë zgjedhje votohet vetëm për kryebashkiakët, pasi këshillat e zgjedhur në vitin 2019 vijojnë detyrën në përmbushje të mandatit ligjor. Pra kryetarët e rinj, duket sikur do të kenë vështirësi për të siguruar mbështetjen e plotë të këshilltarëve, për të çuar projektet përpara. Madje, ata vështirë të përmbushin ndonjë projekt të caktuar, pasi buxhetet janë të miratuara dhe të mirë përcaktuara se ku do të shkojnë. Ekspertët janë shumë skeptik mbi pritshmëritë nga kryetarët e rinj që do të nxjerrë 6 marsi. Nëse ne mendojmë që do të sjellin ndryshimin siç ata premtojnë, atëherë jemi po aq jashtë realitetit sa edhe vetë kandidatët. Nëse mendojmë që do të ndryshojnë rrotën e historisë, sërish do të tregoheshim ne naiv. Nëse presim që ta ndryshojnë atë, patjetër që nuk ka vend për pritshmëri të larta, sepse është vetëm fundi i një mandati të paralajmëruar, të përcaktuar dhe do të jenë vetëm zbatuesit e një mandati që në fakt edhe drejtohet nga këshilla bashkiake që nuk janë fare në dorën e tyre, njerëz të përcaktuar ndryshe, buxhet të përcaktuar ndryshe e kështu me radhë. Betejë për Bashkinë e Durrësit është një tjetër sfidë, sidomos për opozitën, e cila nuk fiton në këtë qytet prej 20 vitesh. Bashkia e Durrësit mbeti pa kryetar, pas dorëheqjes në dhjetor të 2019-s të Valbona Sakos, vetëm pak ditë pas tërmetit që e gjunjëzoi qytetin bregdetar. Emiriana Sako, e cila është aktualisht kryetare në detyrë, do të garojë për të marrë një mandat me voton e popullit në logon e Partisë Socialiste. Sako punon prej 12 vitesh në Bashkinë e Durrësit në drejtorinë e planifikimit dhe zhvillimit të territorit. Ajo ka shërbyer për disa kohë si drejtoreshe përgjithshme e shërbimeve, derisa u komandua në krye të bashkisë në prill të vitit 2020. Këtu kemi parë frutet e një pune shumë të madhe. Fushata ka nisur zyrtarisht në datë 19 shkurt, por kryetarja e komanduar e Bashkisë së Durrësit nuk i ka kursyer asetet publike dhe punët e kryera nga bashkia për t'i vënë në funksion të fushatës zgjedhore. Megjithëse ajo është treguar me kujdesshme se kolegët e saj të bashkive rrogozhin e lushnje, duke mos përdorur slogane fushatash, qëllimi duket qartë. Kryebashkiakja në detyrë është kujdesur të ekspozojë në fushat punët e rindërtimit si arritje të institucionit që ajo drejton si e komanduar. Në 2 video të publikuara në faqen zyrtare të Emiriana Sakos, ajo e servir rindërtimin jo si propagandë, por si punë dhe fakte, duke u mburur me këtë proces teje delikat të qeverisë shqiptare. Pikërisht këtë pikë e ka denoncuar edhe Partia Demokratike, e cila ka akuzuar se ashtu si në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021, mazhoranca po shpërndan fondet e rindërtimit në këmbim të votës. Është zyrtare, Bashkia Durrës përdor fondin e rindërtimit në zgjedhje. Bashkia Durrës konfirmon denoncimin e Partisë Demokratike. 526 familje përfituan fonde nga procesi i rindërtimit vetëm 35 ditë para datës së zgjedhjeve. KQZ pranon kërkesën e PD-s për kryerjen e hetimeve të thelluara. Pavarësisht akuzave, rindërtimi është pika e fortë me të cilin Sako u kërkon votat qytetarëve të Durrësit. Tani, do të fokusohemi te pasuria e kandidates socialiste, e përbërë nga pronat patundshme, apartamente, troje, vetura luksoze që janë kryesisht në emrin e bashkëshortit të saj. Në 2016, ajo deklaronte se kishte një depozit prej 400.000 lekësh dhe një kredi prej 1 milion lekësh, të cilën thotë se ka marrë për të rikonstruktuar kuzhinën në shtëpinë e prindërve.
Në 2016, bashkëshorti i saj, Landi Sheu, biznesmen në fushën e ndërtimit, deklaron shtim pasurie me 33% të një prone tokar prej 12.000 metra shkatror. Ai deklaron një vetur luksoze tip Land Rover e vlerë 55.000 euro. Në vitin 2020, Sako është bërë bashkëpronare me 50% e një apartamenti me sipërfaqe 140 metra katror në Durrës. Po përgjatë vitit 2020, bashkëshorti i saj deklaron se ka blerë në ankam falimenti kompaninë Komproser për një vlerë prej 12 milion lekësh, por që çuditërisht zotron shumë asete që vlejnë shumë më tepër se kjo vlerë e deklaruar. Më konkretisht, kjo kompani ka dhuruar rreth 1625 metra katror sipërfaqe tokë. Kjo duket jetë arsye e atij investimi për një kompani të falimentuar, pasi toka u shfrytëzua për ndërtim. Por nuk mbaron me kaq. Nga blerja e kompanisë së falimentuar, bashkëshorti kandidates Sako ka përfituar edhe 3 apartamente në Tiranë, me sipërfaqe deri në 138 metra katror, si dhe një garazh prej 113 metra shkatror. Përgjatë 2020-s, ai deklaron se ka blerë edhe një Mercedes-Benz për 13.000 euro, si dhe një tjetër Land Rover për 40.000 euro, por ka shitur makinën që kishte më parë për 30.000 euro. Gjatë këtij viti, bashkëshorti i Sakos ka shtuar pasurinë edhe me një motor ujë me vlerë 15.000 euro. Përveç shtëpisë me vlerë 95.000 euro që e ka blerë së bashku me bashkëshorten Emiliana Sako, ai ka blerë një tjetër apartament më 2019 me sipërfaqe 104 metra katror me pronësi të plotë. Nga ana tjetër, ai deklaron se ka kredi 97.000 euro, të cilat i ka marrë për blerjen e 2 apartamenteve në Durrës. Pesëdhjetë e 5 vjeçari Ardian Muka u zgjodh në primaret e shtëpisë së Lirisë për të kandiduar për Durrësin. Urbanisti që ka jetuar një dekadë në Itali, njihet si një biznesmen mjaft i fuqishëm në sektorin e ndërtimit. Ai zotron dhe administron disa kompani private në fusha të ndryshme të prodhimit dhe shërbimeve. Muka është antarësuar në Partinë Demokratike që prej vitit 2007. Në fjalimet e tij publike, Muka shpreh se përballë nuk ka Emiliana Sakon, por Vangjush Dakon. Në fakt, kjo është retorika politike e opozitës ndaj atyre që pasuan në detyrë Vangjush Dakon, ish kryetarin e shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk dihet nëse diskursi Mukës kundër Vangjush Dakos fokusohet për të goditur forcën politike dhe mbështetjen me votues që prodhon ish kryetari, apo ka diçka më shumë. Siç tregua më sipër, Muka rezulton biznesmen i rëndësishëm, ku veçohen edhe kompani betoni. Vlen të theksojmë se Vangjush Dako është vënë shpesh në qendër të akuzave për dhënien e lejeve të ndërtimit, në këmbim të furnizimit me beton nga kompania në emër të vllajt të tij. Në investigimin e Top Story të vlerësuar me çmim nga Bashkimi Evropian, lidhur me cilësinë e pallateve të shkatruara nga tërmeti, rezulton se një pjesë e mirë e tyre kishin marrë beton te kompania e familjes Dako. Pra, veç betejës politike, akuzat e kandidatit të shtëpisë së Lirisë duken edhe si akuzat të një biznesmeni betoni ndaj një tjetër biznesmeni betoni. Kandidati Muka deklaron se do të ketë në fokus rrugët e pashtruara dhe mungesën e ujit të pishëm. Ai e ka përqendruar fushatën edhe tek pastrimi i qytetit, por edhe te trashëgimia kulturore. Më shumë se mbi gjitha rinin. A dini pse? Në një takim prezantues, kreu i PD-s Lulzim Basha flaku karrigën e pushtetit, por ju kërkoi të rinjve durrësak karrigën e Bashkisë së Durrësit për kandidatin e tyre Luanoti. Ai konsiderohet nga Selia Blu alternativa përballë frontit non grata Berisha Dako. Një jurist i njohur në Durrës, që në fjalime publike shpeshherë bie peng i emocioneve. Ai u bë viral si pasojë e një video ku ngatrohej duke folur para banorëve durrësak në një takim. Besoj nuk do e kem problem, sepse babai dhe bashkëshorti i nuzës time, babai i fëmijëve dhe babai i tyre do është i orientuar në një fushat pozitiviste. I vetëdijshëm për vështirësitë e artikulimit përpara një audience, ai thotë se nuk është një krye bashkiak emergjence, edhe pse ka në dispozicion vetëm një vit kohë për të përmbushur premtimet. Unë nuk jam një njeri i fjalëve, ndonjë orator i madh, por jam ato që më njohin e din shumë mirë që unë jam një njeri i punës. Premtimet e tij lidhen me pastrimin, gjelbërimin e qytetit dhe investime që mund ta kthejnë Durrësin në një atraksion të padiskutueshëm. Poti e konsideron në fjalimet e tij Durrësin një qytet të mbetur peng të realitetit të ajdutëve, ndaj ai premton ta kthejë në identitet. Po se bëm të njëjtën zonë, si në qendër Durrësit, gjithë qytetin e Durrësit, ne kot mendojmë se këtë qytet do ta zhvillojmë. Aty ka
3 probleme shumë madhore në atë lagje. E para, ato telat që më duket vetja si në Afganistan, që janë 200 tela me shtyll, ajo tokë që ky vangjush makabër, atë rrugë ka shtru vetëm për fushat, i ka dha një lusër si kremi im para se dal nga shtëpia, dhe ajo prishet mërna javës. Tani, do të analizojmë pasurinë e deklaruar në ILD-KPKI nga kandidati Oti. Në vitin 2003, ai zotronte 25% e një ndërtese 3 kaçe me sipërfaqe 140 metra katror për çdo kat. Po atë vit, ai zotron edhe 25% e një hoteli të familjes të Shkëmbi Kavajës me sipërfaqe 660 metra katror dhe Papafingo 220 metra katror. Këto prona janë deklaruar si investime nga të ardhurat e vëllezërve në emigracion. Në vitin 2004, Oti deklaron se ka bler një apartament në Durrës me sipërfaqe 148 metra katror nëpërmjet një kredie prej $70.000. Në vitin 2007, ai deklaron se ka marrë një tjetër kredi prej €50.000 për blerjen e një apartamenti. Në vitin 2005, ai ka deklaruar 15% të aksioneve në kompaninë Hoti Metal, që zotrohet nga i vllai. Bashkia e Vorës mbeti pa kryetar, pasi Agim Kajmaku nga radhët e PS-s u bë subjekt i ligjit të dekriminalizimit, pasi nuk ishte deklaruar një dënim në shtetin grek. Vora është një bashki relativisht e vogël, me rreth 40.000 banor, por kjo njësi bashkiake ka marrë për erë vëmendje të madhe, duke provokuar betejë të ashpra elektorale. Ndërsa Vora është kthyer në një patate të nxehtë mes të majtës e të djathtës, Partia Socialiste vendosi të kandidojë një emër surprizë për kryetar bashkie. Glerim Shera, me profesion psikolog dhe mësues, pranë shkollës së Vorës, është emri dakordsuar nga e majta. Krejt anonim dhe me një fushat të vakët, ai ngatron pritshmëritë e Partisë Socialiste, me platformën e premtimeve që duhet ju paraqes si ofertë votuesve të tij lokal. Objektivat e kësaj fushate, së pari do jenë të gjithë së bashku të luftojmë, ta fitojmë këtë garë. Së dyti, të njihemi me shqetësimet emergjente të banorëve dhe të përtojmë zgjidhjen e tyre sipas mundësive të pushtetit lokal. Partia Demokratike ka zgjedhur të përfaqësohet me Ymer Markun për Vorën. Marku ka qenë kryetari i komunës së Bërxullit për 12 vite. Ai premton transparencë, fokusim më të madh në procesin e rindërtimit dhe përmirësimin e infrastrukturës rrugore. Marku ka qenë subjekti i deklarimit të pasurisë prej vitit 2003, kur zotronte një shtëpi banimi dhe 2 bar-restorante, referuar formularit të dorëzuar në ILD-KPKI. Në vitin 2007, ai ka shtuar pasurinë me 3.000 metra tokar. Në vitin 2010, deklaron se ka shitur €15.000 makinën që kishte bler për 15 milion lek përpara 3 viteve. Në vitin 2012, ai deklaron se ka shitur për €200.000 njërin prej lokaleve në Kashar dhe bleu një makinë me vlerë €15.000. Absurdi qëndron në faktin se pasi shiti lokalin me vlerë €200.000, me paratë përfituara nga kjo shitje, ndërtoi një shtesë pa leje edhe pse ishte kryetar komune. Bëhet fjalë për një sipërfaqe prej 120 metra katror në biznesin tjetër që kishte. Marku deklaron se shtesa është në proces legalizimi. Duket mjaft absurd, shembulli që jep një drejtues i njësisë vendore, duke ndërtuar pa leje, por ai është autoriteti që duhet të kontrollojë palishmëritë e ndërtimeve pa leje. Vjen në sy se Marku nuk deklaron të ardhura nga bizneset që zotron. Në vitin 2010, kandidati Bashës Ymer Marku është paditur në gjykatën e Tiranës për mos deklarim dhe fshehje të ardhurave. Nga hetimi administrativ asokohe, rezultoi se ai nuk justifikonte me burime të lishme, rreth 230 milion lek të vjetra. Por pavarësisht këtyre shkeljeve, gjykata vendosi ta deklarojë të pafajshëm. Shtëpia e Lirisë sfidon 2 kandidatët e tjerë me ekonomistin Lulzim Vrana. Ai premton rishikim të procesit të rivlerësimit të dëmeve nga tërmeti, investime në ujësjellës, infrastrukturë, si dhe afrimin e të rinjve pranë kësaj bashkie, që numëron rreth 40.000 banor. Prezantimi i Lulzim Vranës u shoqërua me një gaf epike nga një prej mbështetësve të tij dhe Sali Berishës në Bashkinë Vorë. Nga podiumi ai tentoi të mbajë një fjalim me plot pasion në mbështetje të kandidatit Vrana, por gjuha e tradhtoi dhe kërkoi vota për Lulzim Bashën. Së bashku me datën 6 mars të nxjerrim kandidatin ton, zotin Lulzim Basha. Zotin Lulzim Sefer Vrana.
Zotin Lulzim Sefer Vrana, kryetarin e Bashkisë Vorës. Lulzim Vrana i është nënshtruar deklarimit të pasurisë më 2014, ku mbante postin e përgjegjësit të tatimit të taksave në komunën Prez. Referuar kësaj deklarate, ai zotron një banesë 2 kaçe, rreth 5300 metra tokë bujqësore, si dhe 16% nga një tjetër pronë me sipërfaqe prej 21 metra katror tokë bujqësore. Ai deklaron se ka në proces legalizimi një garazh prej 27 metra shkatror. Të bindur se këto zgjedhje kanë një rol përtej 6 marsit, ekspertët mendojnë se ato do të shërbejnë si një kampion për të parë se si do të konturohet fushata e vitit ardhshëm. Është një monster statistikore ideale ku kemi 275.000 banor në 5 bashki, të cilët do votojnë dhe me konotacion të qartë politik, sepse për herë parë do votohet Berisha kundër një rivalit të tij për të qenë lideri i opozitës, dhe nga ana tjetër PS-ja do shkojnë të votojnë dhe do të tregojnë preferencat e tyre. Të paragjykuara që në nisje për shkak të ngarkesës politike, a do të shërbejnë këto zgjedhje të vogla për të përcaktuar fatet e politikës shqiptare? Për të emrave konkret për kryetar bashkie, kush mund të jenë humësit dhe fituesit e kësaj gare? Humësit më të mëdhenj këtu janë pikërisht këta të dy, Berisha dhe Meta, që kanë në lojë ekzistencën ose jo të tyre në politikën shqiptare. Dhe këto zgjedhje të Vockla do ta vërtetojnë nëse kanë apo nuk kanë më peshë në politikë Meta dhe Berisha. Partia Demokratike ka nevojë të konfirmojë që është zyrtarisht në politikë përmes PD-ja institucionale, le të themi Basha. Meta dhe Berisha duan të pretendojnë që vetes së pari të konfirmojnë që jemi ende influencues, ndikues dhe kemi një peshë në politikën shqiptare. Me anë të këtij dokumentari, Top Story u përpoj 8 dritë mbi kandidatët e kësaj fushate të pjesëshme zgjedhore, të cilët ngjasojnë si të padukshëm, pasi po dublohen nga të zgjedhurit politik.